Qeveria ka dhuruar spektakël me dy thas miell dhe grupe xhirimi në vendet e bllokuara nga bora, tha kreu i PD-s nga Kuksi. Prania vetëm me pushtetarëve ka qenë me një thas miell dhe dy kamera për çdo thas miell, pra vetëm për shfaqje. Nuk është koha për shfaqje. Ne jemi këtu për të dhënë kontributin ton, për të bërë thirrje autoriteteve qendrore pavarësisht për diferencave politike, që kur vjen puna tek emergjenca të tilla duhet gjithë bashkohemi për t'ju ardhur ndihmë njerëzve. Sipas Bashës duhet shpallur gjendja e emergjencës që të gjithë të mobilizohen në ndihmë të banorëve që prej disa ditësh janë të bllokuar dhe pa energji elektrike. Shpallja e gjendjes së emergjencës do të jepte mundësinë qeverisë, sipas legjislacionit, vepronte më shpejt dhe më mirë sa i përket dislokimit të ushtrisë, sa i përket furnizimit me ushqime, pra përdorimit të rezervave të shtetit, sa i përket dislokimit fondeve, procedurat e dislokimit fondeve ndryshojnë, pra i gjithë shteti vjet në lëvizje më shpejt nëse shpallet gjendja e emergjencës. Kjo është arsyeja pse në vlerësimin tim dhe të ekspertëve, të zhveshur nga interesi politik, shpallja e emergjencës do t'i mundësonte qeverisë një veprim edhe më të zhdërvjellët. Më herët kreu i demokratëve mori pjesë në mbledhjen e shtabit të emergjencave civile të Bashkisë së Kuksit dhe u njoh me situatën e motit në të gjithë qarkun.